Të ditës edhe sot do të flasim për vdekjen e Lear Kurtit, sepse kjo vdekje është mbërthyer nga një mister i madh. Ky mister shtohet edhe më shumë, sidomos pas deklarimeve që janë bërë, rrëfimeve që janë bërë nga nëna e tij, ekskluzivisht për News 24, për kolegen Klodiana Lala. Ajo ka pohuar se ka konstatuar shenja dhune në trupin e të birit, teksa e ka parë atë në arkivol. Cila është e vërteta dhe pse kjo ngjarje ka kaq shumë mister? Un kam tëftuar në studio zotin Arjan Hoxha, i cili dikur ka qenë drejtues i policisë së shtetit, sot në fakt mban postin e kryetarit Partisë Demokratike të Kamzës, por do të përpiqemi të marrim prej tij ekspertizën që mban mbi shpatulla, duke qenë se dikur siç tash ka qenë drejtues i policisë së shtetit dhe këto punë i di më mirë se ne. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjeta. Është dhe për ju një ngjarje e mbërthyer nga misteri, vdekja e Lear Kurtit apo jo, së pari? Absolutisht, si që edhe ju me të drejtë konsaktoni, mendoj që është ka mungesë theksuar të transparencës nga ana e policisë shtetit, por edhe agjencisë mbikëqyrjes policore. Pra, që në momentin, akuma nuk e kemi qartë arsye se pse po ndiqej viktima nga punonjësit e policisë shtetit, nuk kemi një raport shërbimit punonjësve të policisë shtetit, arsye që ata që i kanë lejuar ose kanë mundësuar që ata ta ndjekin këtë. Për të kontrolluar dokumentet. Për të kontrolluar, nuk mund të ndiqen qytetarët nëpër Tiranë sepse janë parashikuar specifikisht në ligjin për policinë shtetit, rastet kur një punonjës policie lindë drejta që të kërkojë dokumente identifikimi apo arsyeja e ndalimit e shoqërimit, dhe aq më tepër ne kemi parë thjesht mungesë dokumentacioni, nuk mund të arrestohet një njerëz dhe nuk mund të diqet rrugëve të Tiranës dhe të prangoset se nuk ka një dokument identifikimi me vete. Pra ta marrim me radhë. Lari, sipas informacionit të policisë, i është kërkuar nga patrulla e përgjithshme e policisë së shtetit të ndalojë për verifikim dokumentash. Si pas tyre, ai nuk ka ndaluar, ka nisur të vrapoj. Kjo ka shtuar dyshimet e policisë dhe ata më pas e kanë kapur në vrap e sipër. I lejohet me ligj policisë së shtetit të ndaloj një person për verifikim dokumentash? Kur ka një dyshim, pra ka një arsye, gjatë patrullimit tyre mund t'ju ketë lindur një dyshim, punonjësit e policisë nuk e kanë sqaruar moment, sepse do të lini një dyshim, jo thjesht se një qytetar po kalon rrugës, as më tepër punonjësit e policisë e patrullojnë çdo ditë atë zonë, njohin pak a shumë kontingentin dhe personat cilët ata dhe banorët cilët ata mund t'i mbajnë mbikëqyrje, mund t'i survojojnë dhe gjatë patrullimit tyre mund të konstatojnë element veprës penale dhe mund ndërhyjnë për neutralizimin e veprimeve të kundraligjshme të tyre. Punonjësi i policisë në radhë parë ka parimin kryesor, parimin e humanizmit. Pra, punonjësi i policisë nuk është xhelat, punonjësi i policisë është shërbëtor i komunitetit ku ai shërben. Ka mban lidhje dhe jo vetëm ky rast, por në vijimësi të rasteve kanë cenuar rënd besimin e qytetarëve tek punonjësit e policisë, e shohin punonjësit e policisë thjesht si një xhandar i cili është aty thjesht për të ndeshkuar qytetarët, thjesht për të arrestuar pjesën vulnerabël të shoqërisë, pjesën më të pamundur të shoqërisë. 33-a, kemi më 10-ra më 10 raste që cilët me veprime arbitrare vjen keq e them, me veprime arbitrare të punonjësit e policisë ju kanë cenuar rënd shëndetin dhe në shumë raste edhe humbjen e jetës qytetarëve në ambientet e paraburgimit, në ambientet e shoqërimit, në rrugë nga punonjësit e policisë, të cilët në rastin më të mirë janë të patrajnuar. Por edhe pjesa e saj, sepse pa të fillu një fushat, pra ca kohë, cili ju bërë të testin nëse janë apo jo përdorues lëndëve narkotike dhe ndërprerje, sepse shumë prej tyre fillun të dalin dhe kryesisht pozitiv. Pozitiv. Dhe shumica e këtyre rasteve të krimeve, po themi, dhe po ashtu dhe të veprimeve arbitrare të punonjësve të policisë, kanë ndodhur nga punonjësit e policisë që janë rishtazi. Unë them rishtazi 5 vite, 6 vite të fundit të rekrutuar në radhët e policisë shtetit. Po t'i marrim një rezume të tyre dhe të bëjmë një analizim të tyre, janë këta punonjësit e policisë të cilët shprehin agresivitet, shprehin dhunë. Punonjësit e policisë nuk mund të sillet kurse si gangster në rrugë. Punonjësi i policisë shtetit në moment që vendos një uniform nuk përfaqëson veten e tij, personalitetin e tij personal, përfaqëson gjithë sjelljen e organizatës policisë, gjithë forcën e shtetit, sepse legjislatori kur ka vendosur një normë juridike, forcën, dhunën, shtrëngimin e ja ka dhënë përmes dispozitave ligjore, nuk ja ka lënë dorë punonjësit policisë që ta zbatojnë rrugë. Ai do dënohet pasi të shkojnë në prokurinë, gjykatë dhe ka institucione të tjera që mund të merren me të. Punonjësi i policisë edhe në rast se një po marrim një shkeles ligji, edhe një kriminal mund të kryej një vepër penale, punonjësi i policisë në radhë të parë do përpiqet neutralizojë, jo të asgjësojë personin. Pra nuk është repart ushtarak policia shtetit. E kuptoj. Është pjesë administratës publike.
është një shërbim si çdo shërbim tjetër. Ju personalisht, çfarë mund të ketë ndodhur momentin kur i është kërkuar 32 vjeçarit të ndaloj edhe të paraqes dokumenta? Është pjesë, shikoj, është pjesë shumë vështirë për tu shumë errët për tu analizuar nga ana ime, sepse un e vendos veten në rolin e atyre punonjësve të policisë, siç kam kryer shërbim, ndoshta si e prori tyre, por që e njoh shumë mirë këtë. Si funksionon. Dhe nuk dita justifikoj arsyen se pse këta punonjës policie kanë ndjek me vrapë. Dhe nëse është larguar për mungesë dokumentacioni, ka forma, mënyra, ka kamera. Kush janë format, mënyrat e tjera kush? Mënyrat për të marrë informacion. Përse iku? Ka njerëz që i tremen, ka tri. Tani të ikte thoni ju dhe të merrnin pastaj informacion se çfarë. Absolutisht, sepse nuk mund ta njehësh një qytetar që iku sepse nuk e kanë pa, pra nuk na është sqaruar që ai të ketë kryer një veprim, cili i ka çuar në dyshim punonjësit e policisë. Thjesht e kanë thonë dalo, ka edhe njerëz që e kanë frikë punonjësin e policisë. Pra, ose mund ta kishin bërë ndjekje në mënyrë talin të ikte për i moment, dhe mund të bërë një këshyre kamerave nga u largu ose mënyra tjera, po gjithsesi në ambient aq të hapur, në një situatë që ata nuk e kanë të legjitimuar akoma arsyen e ndjekjes, thjesht u largu një qytetar me vrap, nuk e gjykoj, pra, kur ata s'kan pas, nuk e gjykoj të arsyeshme ndjekjen e tij. Ne pas pak do të kemi mundësi të dëgjojmë edhe dëshmit e 10 policëve që kanë patur të bëjnë me Larin, janë siguruar nga News 24 nga kolegu Igli Çelmeta. Po përpara se të arrim këtu, Zoti Hoxha, ju mendoni që ai është dhunuar nga forcat e policisë teksa është futur në makinë për të dërguar në komisariat? Apo ju i besoni versionit se ai është ndjerë keq dhe më pas të është dërguar në spital? Shiko, unë nuk më lejohet të mendoj. Unë do të analizoj mbi faktet që kemi. Mbi ato fakte që nuk kemi. Nuk ka rëndësi se çfarë mendoj unë. Mbi ato fakte, nga deklarimet e miqve, shokëve të tij, por edhe nga pamjet që na vënë në dispozicion që janë edhe në rrjetet sociale, ku shikohet një hematom në anën e majt të trupit të viktimës, pjesa e brinjve, po themi. Plus që fakti që ai nuk është dërguar drejt për drejt në spital, se kemi parë në pamjet që punojnë si policisë përpiqet ta ngrej. Po, teksa ai po bie, teksa ai po bie dhe nuk është dërguar në komisariat, ndërkohë që do të shkonte direkt në spital. Ose të thirrë ambulanca, sepse në atë rast se punojnë se policisë janë trajnuar që nuk mund të lëvizë nga vendi, sepse mund të ketë pas probleme me zemrën, mund të ketë pas probleme tjera shëndetësore, nuk e di, sepse ata nxjerr autopsia, nxjerrin mjekët. Por gjithsesi veprimet e tyre të lënë shumë pjesë të errta, shumë pjesë që çojnë drejt asaj që ndaj tij është ushtruar dhun. Shikohet agresiviteti i punonjësve të policisë ndaj tij, sjellja jo humane e tij, kur punonjësi i policisë përpiqet me forcë ta marrë ta tërheqë dhe ta fusë në automjet, në automjetin e policisë për ta dërguar në komisariatin e policisë. Plus që edhe në moment ne kemi parë edhe pamje që për mua janë skandaloze, që një njeriu që jepet ndihma e parë, se është në atë situatë që realisht fatkeqësisht edhe humbi jetën, nuk mund të jepet ndihma mjekësore i prangosur. Edhe kriminalë që kanë kryer krime të rënda, kur shkojnë ke mjeku, janë pacient. Nuk janë të arrestuar, nuk janë të ndaluar. I hiqen prangat, sigurohet nga jashtë, dhoma ku ai porruhet, dritare të tjera me radhë, pra që mos largohet nëse kishte tentative. Gruzat e bardha kanë deklaruar që kanë mbërritur i vdekur në spital. Kjo është akoma më e rëndë, që do të thotë që nuk mund ta përcaktojnë në rast se ai do të kishte shkuar drejt për drejt në spital, do kishte shtuar sot, do ishte gjallë apo jo. Po gjithsesi, punonjësi i policisë parim bazë ka jo vetëm për të ndjerin, por për çdo edhe shkelësit e ligjit dhe kriminalet. E para duhet të sigurohet për shëndetin e tij. Dhe du të jepe ndihma e parë. Në rast se ata ishin të pamundur dhe du të jenë të patrajnuar për të dhënë ndihmën e parë, du të njoftoj me anë sallës operative apo drejt për drejt urgjenca e spitalit. Jo dërguajt e trauma, ata nuk janë mjek, punojnë të policisë. Pra duhet kishte ardhur vetë ambulanca. Ambulanca du të njoftonte ambulancën, urgjenca du të thotë ka 1, 2, 3, 4, 5 shenja si në rastin konkret. Çfarë paraqiste i ndjeri dhe ato dinin se çfarë ambulancë ta dërgonin dhe ku ta dërgonin pacientin. Nuk do të kishin dërguar ndoshta te traumë, do të kishin dërguar një spital tjetër që është i specializuar për rastin konkret. Pra ka shumë edhe tentativa apo për ta fshehur si ngjarje, plus asaj ka edhe mungesë theksuar profesionalizmi. Tentativa për ta fshehur ne nuk e kemi parë këtë rast. Është në rasti i ndjerit rrash, e kam thënë që natën e parë që jam intervistuar nga një media, nuk e maj mend se cili, në qoftë se viktima plumat i ka nga pas, punonjësi i policisë ka shkelur ligjin, ka kryer vrasje me dashje. Dhe u aludu mbi atë rast fsheja e veprimeve që ai ishte i armatosur, ndërkohë që doli më pas që ai nuk kishte armë. Pra kjo e ul imazhin
e policisë, duke dashur që policia më që të vendosin shërbim politikës, thotë që në momentin duhet ta shujë ndjeshmërinë e opinionit publik, sa të kalojnë 5, 6, 2 javë, 3 javë dhe opinioni publik nuk reagon pastaj ndaj kësaj sepse zbehet indignata e tyre. Ndërkohë që këto janë raste aq të përsëritura sa besimi mbi imazhin e punonjësit të policisë dhe perceptimi i qytetarëve është në nivelet e saj më të ulta. Kjo mungesë besueshmërie ju siguroj që nuk ka qenë as në vitet 97-98 kur thuaj se kishin ngel shumë pak punonjës policie, po të paktën ishin bindur që punonjësit e policisë ato veprime që i kryen, nuk i kryen për të fshehur diçka, por i kryen se aq mund të bëjnë. Kurse sot po më vjen keq që e them për organizatën e policisë. Po ata janë të patrajnuar janë. Ë, kjo është pak. Jo vetëm se të patrajnuar, kjo se nuk është mungesë trajnimi, mungesa transparencës. Kjo nuk ka të bëjë me trajnimin fare. Kjo ka të bëjë me fshehjen e të vërtetës. Në mënyrë të qëllimshme. Kjo është qëllimshme. Kjo është shumë pse duhet të fshihej kjo e vërtetë? Kjo thjesht për këtë, për pjesën e ndjeshmërisë opinionit publik ndaj rasteve të përsëritura të veprimeve arbitrare të policisë dhe ndërkohë që leadershipi dhe perceptimin që ka krijuar publiku për policinë, sepse policia e shtetit, po jo se jam larguar në 2013 në fare, po nga 2013 dhe sot ka një leadership të pabesueshëm, ka një leadership jo të vendosur sipas parimit të meritokracisë, sipas karrierës ecurisë në karrierë dhe gradave policore, por ka thjesht punonjës policie, drejtues, në fakt, se organizata shumë e madhe dhe pjesa dërmuese e saj absolutisht janë zbatuar rregullt ligjit, po pjesa elitare, pjesa drejtuese e policisë shtetit është e drejtuar politikisht. Ne kemi pa 10-10 raste, unë si kisha perceptuar kurrë në jetën time sa kam punuar në policisë shtetit, që mund dal me një banderolë dhe të falenderoj një drejtues politik, ministrin e brendshëm mes drejtorisë. Është shkelje hapo e ligjit, sepse policia shtetit është depolitizuar, departizuar, s'mund dalun me banderola për të përkra X ministre ose Y ministre. Kjo është e pa precedent. Ose fjale e kryeministit hidhni kapelet dilin fushat. Kjo është absurd e vetëm në Shqipëri mund ndodhë. Në qartë. Kthehemi prap tek Lar Kurti, sepse u tha zoti Hoxhaj që ai nuk ju bind kërkesës së patrullës përgjithshme të policisë së shtetit për të ndaluar për shkak se dispononte lëndë narkotike dhe nga frika për të mos u kapur me lëndë narkotike thuhet se ai e gëlltiti me gjithçese. Gjë që më pas u vërtetua dhe verifikua edhe nga ekspertiza mjeko-ligjore. Në stomakun e tij u gjet një qese e çarë edhe brenda saj besohej se ishte lënda narkotike kokainë. Por kjo nuk pohohet nga punonjësit e policisë të cilët janë përballur me të që në momentet e para. Dhe ndaj u thash që do doja së bashku tani ju dhe publiku të ndiqnim këtë kronik që na tregon dëshmit e policëve. Gati 10 policët që u përballën që në fillim me Lar Kurtin. Ne ndjekim dhe rikthehemi. Efektivët e policisë kanë deklaruar para AMP-s se ndoqën protokollin ligjor në ndalimin dhe shoqërimin e të riut Lar Kurti. Policët që e ndaluan që e shoqëruan në komisariat dhe ata që e dërguan në spital janë pyetur veç e veç dhe kanë treguar dinamikën dhe qaset e fundit të jetës së 32 vjeçarit. Policët deklarojnë se ishit në patrullim me makinë në rrugën në Riza Quka dhe në një moment konstatuan të riun i cili si pas tyre po ecte dhe bënte disa veprime të dyshimta. I kërkova verifikim, mjet identifikimi, por ai nuk kishte, më pas e pyeta nëse kishte sende të kundraligjshme dhe më pas sa dola nga automjeti, i riu u largua me vrap, pasi ndoqja arritë të ndaloi përballë një marketi, deklaron efektivi. Më tej polici thotë se pasi e ndaluan të riu në ngritën në këmbë dhe e ullën në trotuar, dhe sa aty konstatuan që Kurti kishte vëshirësi në frymarrje. Me njëherë kontaktova me drejtorinë vendore dhe kërkova një autoambulancë dhe që i riu të ndjej më mirë e futëm në makinë. Filloj të ndjej më mirë dhe i tham të qetësohej, ndërkohë që aty erdhën dy patrulla. Në këtë moment, kolegu tjetër i vendosi prangat, deklaron efektivi. Po ashtu policët thonë se ata u kthyen për të kontrolluar nëse kishte hedhur apo jo sende të kundraligjshme, kurse patrulla e dytë e dërgoi Kurtin në komisariat. Më pas vijon dëshmia e efektivit tjetër që thotë se Iriu fërkonte gjoksin dhe ulte kokën poshtë gjatë kohës që po e dërgonin në komisariat dhe se kur mborritën, Kurti u kapte se dilje e makinës dhe nuk donte që të dilte. E nxorëm nga makina me vëshirësi dhe sa po doli prej aty, filloi të dridhej dhe të bënte lëvizje të pakontrolluara. Me një herë tentuam t'i jepni ndihmë. Kolegët e mi njoftuan ambulancën dhe duke parë gjendjen e tij, e futëm në automjet policie dhe e dërguam në spitalin e traumës, pasi ambulanca po vonohej. Në bazë të dëshmive rezulton se Kurti filloi të ndjej keq që në momentin që u ndalua, dhe jo siç tha AMP, që i riu ndje keq në komisariat
dhe se efektivet në asnjë moment nuk kanë parë që 32 vjeçari të golliste lënë narkotike. Në dëshmi efektivet thonë sa ambulanca u vonua dhe prandaj e dërguan vetë në spital, ndërsa burime për News 24 thonë që mbrëmjen e 19 tetorit ambulanca shkoi në komisariatin numër 3. Si u duken këto dëshmi? Dëshmit janë absolutisht kontradiktore. Unë e besoj versionin e punonjësve të policisë që thonë që u ul, e morëm në automjet, e dërguam, kishte shenjat e para që mund t'i gjetën që në vend që kishte probleme shëndetësore. Po në atë moment fillon e gjithë ndoshta veprimet e pakujdesshme do thoja të punonjësve të policisë, sepse duhet kishte njoftu ambulancën. Dhe du të kishte ardhë në vend, sepse ndoshta ka probleme me zemrën, nuk e di, nuk jam mjek për ta thonë këtë. Ta autopsia nuk e di se çfarë kanë zgjedhur në raport me këtë. Por në qoftë se ai do të shkonte dhe ambulanca do të qëndronte në vend, sepse janë trajnuar për njësë policisë, një qytetar që ka probleme kardiake, nuk du të lviz nga vendi. Nuk du të transportu, nuk du të marrë me forcë, më fut në automjet policie, plus që edhe prangosur. Çfarë rreziki përmend ai? Ai njeri që ishte me probleme shëndetësore dhe ti vendosësh edhe pranga, ta ti bëj edhe dhunë psikologjike, edhe dhunë fizike, sepse e ke marrë fizikisht e ke futur në automjet të policisë. Plus që thonë vetë që ai është trëngu për të mos zbrit nga automjeti. Pra të gjitha këto veprime, në rast se do të ishin në çdo rast, sepse ne, shikoj, ne kemi shumë qetë tani, se jemi qetë për të analizuar veprimet e punonjësve të policisë. Ato në moment të kap situata të merr situatën me veten, sepse një punonjës policie thotë një mendim, një tjetër, një tjetër. Po ai që është ai i trajnuar më shumë. Përgjegjësi i tyre do të kishte kryer veprime të tjera. Pra veprime të cilat të kujdese fillimisht për shëndetin e këtij. Dhe ka shumë raste që edhe simulojnë qytetarë të ndryshëm apo tri e treja. Për këtë punë e trajnuar si punës policie, që ti të kesh aftësitë e duhur për ta perceptuar edhe nga ana psikologjike, nga ana subjektive atë që ke përballë. Dhe du të njoftoje absolutisht ambulancën, nuk du të alvizi nga vendi ku ishte, du të asiguroj sepse një person ishte, ato ishin tre patrulla policie, nuk ishte mundësi edhe se ku të kishte kryer një krim që të vishnë dhe dikush të t'ja omerte apo të kryer të një vepër tjetër në prezencë të gjithë atyre punonjësve të policisë, du të vinte ambulanca, autoambulanca aty, dhe ato i kishin gjitha pajisjet për t'i dhënë edhe ndihmën e shpejtë në moment dhe për ta dërguar aty ku duhet në spital. Jo ta marrësh një njerëz që ka probleme shëndetësore, ta mbash në përkomisiatën e përbirusa, ta të rrethuar, të prangosur e tjera me radh, dhe në fund pon në automjetin e asaj. Imagjino kur ambulanca i vonohet komisariatit 3 për shkuar në kohë, imagjino një qytetar tjetër që ka nevojë për ndihmë. Pra kjo është absurde ta perceptosh që vonohet ambulanca në mes Tiranës te komisariati numër 3 te rruga Minepeza dhe nuk gjen, është e aksesueshme nga gjitha spitalet për rreth saj. Imagjino një zonë tjetër periferike Tiranës apo Shqipërisë. Zoti Hoxha, ju besoni se ai ka ndruar jetë për shkak të dhunës, apo për shkak të problemeve shëndetësore, apo për shkak të dyjave bashkë? Unë mendoj që këtu janë të ndërthuar dhuna psikologjike me dhunën fizike, dhe mund të ketë edhe probleme shëndetësore, absolutisht. Por nuk besoj kur nga gëlltitja e lënë ajo që kanë zjerë, që t'ju them, që t'jem korrekt, absolutisht jo, ne kemi praktikë, jo vetëm Shqipëri, edhe jashtë kemi diskutuar me ish kolegët tanë, kemi diskutuar shpeshherë, dhe kjo ndodh në rastet të tjera që kanë gëlltitur lëndë narkotike, por nuk di në një rast që të ketë ardhur vdekja aty për aty mund të ketë ardhur mas disa orësh, mas disa kështu, në qoftë se ka kaluar në mbi dozë, po jo aty për aty se gëlltiti një qese me kokainë, me çfarë paske qenë ajo dhe ti ketë ardhur. Unë te kjo pjesë nuk jam partizan, pra nuk i besoj këtë variant. Po nëse ai nuk është dhunuar, si shpjegoni shenjat në trupin e tij? Para kjo dhe e dyta, ju ka ndodhur gjatë punës tuaj që dikush që ndalohet nga ju, e kam fjalën në punën si tuaj në kohën kur drejtonit, të jetë shtirur sikur ishte sëmur, pikërisht nga frika e policisë? Ka me 10 raste. A mund të jetë ky rasti, pra policia të mos ketë besuar që ai vërtet mund të kishte probleme shëndetësore? Është përpjekur ta ngrejë në këmbë, ta fusin makinë, ta çojnë komisariat. Pas kur ka kuptuar që ai realisht ka probleme shëndetësore, në veprime shumë teknike, shumë të vogla. Gjithsesi, një punonjës policie, i cili tenton ta ngrejë, ai që ndor qysh në dorën e tij e dallon nëse ky njeri vërtet po shtiret apo vërtet pesha e trupit të tij. Pesha është nga pamundësia fizike për të reaguar. Pra për këtë trajnuar punonjësit e policisë kanë me 10-ra e 100-ra situata tila dhe është qendra e formimit policor, cilin ka instruktor të përgatitur me përvojë të tjera me radhë, të cilët i trajnojnë punonjësit e policisë.
për këtë situata, se si mund të menaxhojnë këtë situata, se si, sepse kjo është një rast rutinë që do të ndodhë patrullës policisë. Pra nuk është një rast specifik që ti themi se çfarë do bëjmë këtë rast. Pra ato trajnohen që do ketë njëri të smur, të pamundur, shtrir në rrugë, gjatë ndjekjes mund psoj edhe një aksident motran, gjatë ndjekjes nga policia e policisë. Po si detyra e parë punojësit të policisë është që t'i japin ndihmën e shpejtë atij dhe pasaj të kujdeset për veprimet e kundraligjshme që ai ka kryer, dhe sepse për atë është kujdes vetë ligji. Kur ka specifikuar veprimet e mos veprimet e qytetarit dënueshme nga kodi penal dhe kodi procedurës penale. Për këtë nuk duhet ta vrasësh shumë mendjen punojësit të policisë në moment, thjesht duhet t'i fiksojnë në procesbalet e tij dhe në akte procedurale, kurse gjendja shëndetësore absolutisht është detyra primare punojësit të policisë. Në moment që kontakton me një qytetar, me një shkeles ligji, apo dyshuar për shkeles ligji, detyra e parë është që ai nga ana psikologjike të jetë i qetë dhe nga ana shëndetësore të afrohet ajo. Pra nuk ka nevojë që t'i bëj presion psikologjik dhe as veprime të tjera që pa imagjinueshme, veprime dhune të tjera me radhë, të cilat mund ta siç ka ndodhur që kanë të shoqëruar ndryshëm kanë humbur jetën në përkomisariatet të policisë apo nga veprimet drejt për drejt punojësve të policisë shtetit. Pra ju thoni, dhuna psikologjike, dhuna fizike dhe problemet shëndetësore mund të kenë sjell vdekjen e 32-vjeçarit. Po gjithsesi, ndoshta në veprimet tjera të punojësve të policisë mund të ishte shmangur kjo, besoj. Mund të ishte shmangur kjo. Dhe ju e thatë se si, po. Nëna e 32-vjeçarit në intervistën ekskluzive që ka dhënë për News 24 ndër të tjera ka thënë se i biri shpesheri thoshte se ndjente një përndjekje të vazhdueshme të policisë. Ajo sigurisht nuk e fshehu faktin që i biri dikur kishte patur probleme me ligjin, madje ishte kryer dhe një proces gjyqësor ndaj tij nga i cili ai kishte dal i pafajshëm. Megjithatë, ajo thoshte se i biri shpesher janë kohë për këtë. Policia sipas tij e përsekutonte, e përndiqte. Është normale të ndodhë diçka e tillë? Është normale që një shtetas të ketë kaq shumë frik, fobi policinë? E di pse ndodh kjo. Kjo ndodh nga që puna e punojësve të policisë, puna me komunitetin është e mangët nga organizata e policisë. Pra dhe kjo ka ardhur në një diferencim në thellim të barrierës mes punojësit të policisë, figurës punojësit të policisë dhe qytetarit. Ne nuk shikojmë punojës policie që vërtet t'jene ndim qytetarve, të shkojnë në për shkolla, të organizojnë me ta takime, t'ju shpjegoj se çfarë është punojnë si policisë në vetvete. Përse duhet ndimuar, sepse punojnë si policisë pa ndimin e qytetarve, ai nuk mund të kryej asnjë shërbim ndaj qytetarve. Dhe t'ju shpjegoj që ky punojnë si policisë është në shërbimin tuaj dhe jo ju në shërbim punojnë si policisë. Është e kundërta. Pra nuk kemi një socializim të figurës punojnë si policisë me qytetarët, por punojnë si policisë shikohet si një njeri i cili ka në dorë vetëm shkopin e gomës, prangat dhe armën e brezit. Absolutisht jo. Punojnës i policisë ka një gamë gjerë dhe që ti jesh punojnës policie nuk është ka që e thjesht që e mojmë në rutinë, amo se kjo punojnës policie ka vetëm këte për të shoqëru njerëz, për të arrestu, për të tyrë këto vëpërime. Absolutisht jo. Punojnës i policisë ka një gamë gjerë. Problematika është i të ndjekë. Në zonë, komunitet, problemet sociale, gjitha me radhë ndikojnë drejt për drejt në punën e punojësit të policisë. Ai duhet ta perceptojë dhe duhet ta vendosë veten në rolin e çdo qytetari. Jo se ne kemi sa dush probleme si shtet me mungesën e figurës punojësit të policisë, që në trajnim, që në pagesë, që në pozicion që ai zën një shoqëri e tjera me radhë, sepse pjesë e shoqërisë është, nëse defektojmë gjitha, do defektojmë edhe ke punojësit policisë. Si gjitha profesionet e tjera. Por mendoj që kjo gjë është lëngë mangut nga nënvimësi nga leadershipi i policisë shtetit. Pra, afrimi i punojësit policisë në komunitet është shumë i domosdoshëm. E kuptoj. Dhe pyetja e fundit, keni shpresë që kjo ngjarje do të zbardhet sot në komision, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, në komisionin parlamentar ka deklaruar se është i gatshëm të jap çdo përgjigje për ngjarjen me Lar Kurti. Ngjarja po hetohet, sekondër e dim tashmë, keni besim se do zbardhet kjo ngjarje? Unë mendoj që veprimet ne të gjithë që kemi punuar me hetimin dhe me krimet në përgjithësi, e dim që veprimet e para në vend ngjarje, veprimet e para procedurale janë pa përsëritshme në gjuhën tonë. Pra ato nuk mund të përsëriten, sado që ta rindërtojmë, të bëjmë eksperimente të tjera, nuk mund ta vendosim siç janë veprimet e para. Veprimet e para e drejtojnë komplet hetimin dhe përfundimin dhe vazhdimsinë dhe nëse ti ke nisur ushtrimin gabim, nuk mund dali pjesa e përfundimit, s'mund dali i njëjtë.
Pra, unë mendoj që ushtrimin e kemi nis gabim. Se çfarë do rikuperohet gjatë kohës të smunda themo. Kamerat e sigurisë mund të rikuperojnë diçka? Kamerat e sigurisë se është bërë kamerat e bizneseve që kanë qenë. Edhe të bizneseve, po edhe të sepse thoshin që është filmuar pjesa autopsisë. Ato filmojnë aq sa munden. Nuk mund të filmojnë detaje. Goditje, hematoma, ku dëgjon tjerë më radh. Pra ato në distancën që janë, pozicionin që ndodhet trupin në raport me kamerën, mendoj që është e pamundur, nuk mund të jetë barabart me këqyrën apo me veprimet e para që do ishin determinante në rastin konkret. Ju kuptoj. Ju falenderoj që ishit me mua në studio dhe na ndihmuat të kuptojmë se çfarë ka ndodhur. Ju falenderoj. Shkojmë në një hapësirë publicitare tani.